Live from Tirana. Live from Tirana. Kemi nderin që të mos jemi vetëm, por të jemi me Grandmasterin e vetëm shqiptar, të shaut, ai është Erald Dervishi. Por njëkohësisht edhe celë federatës europiane të shaut, antar i bordit të federatës botërore të shaut. Mirë se erdhët. Përshëndetje. Ju falenderoj për ftesën. Afro me mikrofonin, të lutem. Erald, ti ke filluar të luash që 5 vjeç. Do ta nisim nga historia jote. Si ishte fillimi? Po të pyes edhe pak më parë. Ti kuptoje që ti ishe shumë i mirë në këtë gjë? Si ndodhi? Apo ishin të tjerët që e kuptuan? Dhe kush e vuri në dukje talentin tënd? Atëherë, afrimi me botën e shout, do të thënë, është krejt rastësor. Babai më solli pranë klubit shout Durrësit, se unë jam me origjinë nga Durrësi, do të thënë, dhe solli pranë klubit shout Durrësit, i cili për t'ju them drejtën në atë kohë ishte klubi më i mirë dhe më i mirë organizuar i Shqipërisë, dhe ku kishte personalitete shajstik, dhe shajiste më të mirë në Shqipëri për momentin gjendeshën në atë klub, do të thënë rastësia më solli që të filloja krejt natyrshëm për të mësuar lojën e shout, pas gjë tjetër. Pa një qëllim caktuar. Pa një qëllim caktuar, thon nuk është ishte vërejtur ndonjë talent i imi. Për shout, do thënë thjesht babai im ka qenë një pasionuar me shout, do thënë mendoj që të dy fëmijët, të dy djemtë e tij, do ti afrohonte të mësoni një lojë të bukur, siç është lojë shout. Diçka ndodhi atë. Por është që un vjova sepse u pikasa si talent nga persona të rreth meqenëse kurse vllai më thon bër ndërtim një vit dy vjet do thon dhe u largua. U largua, kuptohet, ishte mosh pak më e madhe, thon është 30 më e madhe unë, ishte 8-9 vjeç, si më thon, e cila ti them përse ti them të drejtën, thon është pak ne e konsiderojmë pak mosh të avancuar për të filluar një sport, sport në shau, do thon. Dhe kjo lindi, thon, pak nga pak, thon, pas thon bësh i vetëdijshëm dhe si fëmijë ti vet bësh i vetëdijshëm, thon, sepse ju shpar po më pyesni, thon, offline. E kupton vetë? E kupton vetëm një fëmijë, thon, kur është i talentuar dhe kur është i aftë, kur është i mirë në atë sport. Ti them të drejtën, thon, nuk kujtohet eksaktësisht, por sensacionet asaj kohe nuk psutohet që ti je i vetëdijshëm që sepse sporti atë të mirë ka. Sporti në ndryshim me artin. Domethënë ka rezultate fikse, rezultate finale, domethënë të dukshme. Domethënë nëse arti duhet të pëlqejë nga të tretë, sporti është, domethënë ti o fiton ose nuk e fiton një. Ai është fitues në fund. O fiton ose nuk e fiton një gjë. E kujton. Domethënë dhe kjo është, domethënë i ka të shumë të prekshme, domethënë arritjet. E kujton kundërshtarin tënd të parë në një kompeticion apo kampionët e mdhenj që mposhtë. Ti thon të drejtën, e thën, kjo është një histori që nuk më kujtohet që se kam treguar diku tjetër më parë, thën, është një, thën, kjo është një histori që realisht mund të bësh edhe një film vetë. Më mend garën e parë, e thën, shajstika kam marr pjesë në kampionatet e të rive, unë duke qenë diku 6 vjeç, 7 vjeç, më thën. Garën e parë kam marr pjesë në kampionatin e të rinjve deri në 20 vjeç. Aha. Thën. Wow. Zhvillohet atëherë kupa 11 tenari, thënë, ka qenë... Ti e fitove atë loj? Ndeshën e parë, mbaj mend që më vështrohet me 17 nëntorë, në thënë, me i djalë që a ishtë diku të 18-19, kuptohet, mosha 6-7, kam qenë... Wow! 18-19 ishe... Por, kërësitit, të në gjëja që e bëndë veçant atë ndeshët i parë, atë në është që... Luaj në shpejtësi maramëndëse. Në jasë, për shumë, për gjatë një kohë, ti duhet shfrytëzosh 2 orë për kundërshtarën, 2 orë ke që do të dashosh ti. Unë i bëja lëvizjet, thënë, në qindën e sekondit. A ka orë arë shansë, dhe mbaruar, thënë, unë në fund të ndeshjes, thënë, ai, thënë, shkoj diku 1 orë 59 minuta, unë kisha vetëm 6 minuta të harxuar, atë në kohë. Wow. Pesh për të vërtetuar. Po mirë, ti ke mposhtur më pas kampion që kishe frikë që druheshe të përballeshe me ta në moshë të vogël, flas. Tani, shau mua personalisht më ka dhënë, thonë, krenësi që pak gjëra njët mund t'i jap një personi, do të them. Ju ta them me sinqeritet. Prandaj sporti është i bukur. Sporti është i bukur për sportdashësit, por sporti është prandaj ju e keni gjetur. I mrekullueshëm për personat që ushtrohen. Do them përgjithësi. Dhe shau, do them, realisht do them një nga elementet që, do them, e bën shumë të ngjashëm me sportin është, do them, arritja e rezultateve dhe krenësia që merr në kur ti arrin një kur fiton një kampionat, kur fiton një kampionat. Do them
kam qenë me fat, le themi, kuptohet sa i punës shumë vjeçare e time, ndonjë që kam marr frytet mbrapsht në kuptimin e mirë të fjalës sportive, frytet sportive. Kam qenë kampion në Europë, kam qenë medalje argjend në Olimpiad. Dhe je shqiptari me koeficient më të lartë gjithashtu. Turne ndërkombëtar dhe ju them sinqerisht më të madh. Çdo turne ndërkombëtar i fituar atë ndeshja e fundit kur ti e ke kuptuar që shpallur për shkak të fituar një turne të madh ndërkombëtar, më thënë përjeton një kënaqësi që nuk e di thënë. Ai është trofeu jot. Gjatë profesionit si jurist apo gjatë aktivitetit tregtar që un ushtroj nuk i ndjen. Janë pa përfillshme, janë pa përfillshme thënë ato sensacione. Edhe e ndjej vetëm me fat që do thënë jam gat, do thënë pak njerëz, vetëm sportistët elitar mendoj që mund ta kenë përjetuar. Po sepse duhet thënë që nga qindra miliona njerëz që luajnë shah në gjithë botën, vetëm 1500 prej tyre janë grandmaster. Prandaj ta mbartësh këtë titull siç bën Erald Dervishi është me të vërtet një peshë shumë e madhe. Do të thotë që ke lexuar shumë, ke luajtur shumë, ke punuar shumë me shahun, por sot sa kohë të ditës tënde ti i kushton të luajturit shah? Dhe studimet. Tani, si funksionon? Mund ke një kampionat, aty përgatitesh apo je gjatë gjithë kohës në kërkim të vazhdueshëm? Le të themi që un hapat rritjes time shajistike tani kam pasur shumë shpejt. Kam bërë mjeshtër fite diku në moshën 13 vjeç, do të thënë, një mjeshtër ndërtar diku tek mosha 15 vjeç. Mjeshtër i madh pa mbushur ende 18 vjeç. Ku atëherë realisht thonë nën mjeshtë 18, nën 18 vjeç thonë dhe aktualisht mund të jenë 20-30 vjet që kanë bërë mjeshtë 18 nën 18 vjeç thonë. Kuptohet në 10 vjeçarin e fundit shahist nën 18 vjeç që kanë bërë mjeshtë 18 thonë janë rritur, është rritur numri thonë sepse mundësia më të mëdha besoj. Mundësia më të mëdha, nuk mund studiosh në kompjuter. Natkoh që unë kam bërë mjeshtë i madh në 98 thonë, 98 që unë kam bërë mjeshtër i madh, realisht 19 vjeç mund të kenë qenë diku 15-16 vjet atë total që mund të ishin bërë në atë moshë. Po pyesim se luajsh sot. Un në moshën 18 vjeç ku isha kulmin tim shajistik, do të thon ku kisha do të thon në atë olimpiadë ku unë bëra mjeshtër i madh, u fitova medaljen argjend. Do të thon ishte një vendim i imi, do të thon që përveç shahut mos fokusohesha vetëm në shah. Domethënë sepse fokusimi vetëm në sport, ju them ka këto privilegje të mëdha, domethënë ka si të largon dhe nga realiteti sadopak. Nuk është të largon nga realiteti, thjesht që nuk të jep mundësi që ti të njehsh me gjëra të tjera. Të tjera në jetë. Është aq aq e lodhshme. Është aq e lodhshme domethënë të arrish rezultate sportive, domethënë sa thonësh domethënë kur ju për shembull në një garë 100 metrash, domethënë aty njerëzit domethënë shohin vetëm ato 2 minutat e 100 metrash. Por që të arrish do të thënë bësh kampion botëror. Një gare 100 metrash, do të thënë janë 4 vjet punë përpara se të arrish të shkosh në Olimpiadë atë. A duhet të ndjekë edhe një regjim të mirë një shahist, duke u bazuar pak edhe tek filmi i famshëm që ju e keni parë dhe do na jepni edhe një mendim në lidhje edhe me filmin. Duhet të ketë një regjim të mirë apo jo? Duhet të kesh një jetë të rregullt për të patur një përqendrim sa më të mirë dhe për të fokusuar në lojë. Nuk diskutohet, do të thënë, nuk diskutohet që do të thënë të arrish në nivele të larta atë. Si në çdo sport, ashtu edhe në sportin e shahut, do të thënë, nuk duhet të diskutohet që përveç një pune të madhe, duhet edhe një përqendrim, duhet edhe një regjim i fortë. Duhet realisht një regjim. Do ta mbash mendjen të kthjellët. Duhet një sakrificë, më pak thënë, do të thënë, çdo arritje në sport, do të thënë, ka nevojë për sakrificë. Ti del për çef, pi ndonjë birrë, besoj me një birrë. Ose shumë birra. Se ndoshta jo këto vërtet ta turbullojnë mendjen kur ke një kampionat të parë. Do të thënë shpar lash përgjysë atë trembimin e instancimi shajistike. Në moshën 18 vjeçare, do të thënë unë mora një vendim që përveç shahut do të duhet bëj një jetë normale dhe reale, dhe duke studiuar. Unë kam marruar juridikun, dhe thënë, kam punuar gjithmonë profesionin tim, dhe shau ka ecur paralelisht në mënyrë të pandërprerë me gjitha gjërat e tjera që unë kam bërë. Dhe unë kam bërë një jetë normale, dhe thënë, mund të jem atipiku i shahistëve elitar. Edhe këtë e them me, thënë, shumë shahistë, dhe thënë, dhe kudo që shkoj në ambiente, dhe thënë, botërore, olimpiada, dhe thënë, bën një jetë murë, po të gjithë, sepse jam personi që bën një jetë, pak i stepur. Jo, përkundër, bën një jetë, si më thënë,
normale. Normale. Jo vetëm shajstike. Por okay, le të them ndoshta le të themi ke Queen's Gambit, për, sepse të them drejtën, them pëlqeu shumë tematika që keni marrë edhe në vetë, edhe për zemër, them. Si e shikon një grandmaster këtë film? Si analizon, cilat janë të mirat, por edhe defektet, nëse mundi quajmë. Atëherë, ky film është fascinant, është, do të them, realisht, do të them, është magjepsës, magnetik, do të them. Aktoria, do të them, nuk diskutohet, do të them që besoj që është kërcyer, realisht, do të them, të bën për vete, bën për vete, do të them, dhe në film ka shumë aspekte, do të them, reale, do të them. Bilës janë munduar të fusën në disa histori reale, për shembull. Për kuriozitet, do të them, duke lexuar, do të them, para një muaji më vonë kur pash filmin, për shembull, ajo orfina, shtëpia e jetimve, do të them, ekzistonte realisht. Aha, jetimoria kur rritet. Dhe ato pilulat që jep në film, për shembull. Jepeshin vërtet. Jepeshin vërtet. Dhe momentin që se kujtohet një moment që një nga ato pilulat, ajo pilula kuqe, nuk jepesh më, atë është sepse në momentin e caktuar u kuptua që bënte dëm fëmijëve dhe nuk jepesh më. Do të them, ky janë bazuar. Ky film, do të them, ka baza reale, për shembull. Edhe jeta ekstravagante e aktorës kryesore të filmit, do të thënë, është bazuar, do të thënë, tek jeta e Bobby Fischerit. Do të thënë, i cili realisht, do të thënë, është një nga talentet më të mëdha. Por tani të sjell në rolin e femrës. Por të transformuar në rolin e femrës. Femra në shah, pse ka kaq pak? Ne keni shumë gabim. Femra në shah, do të thënë, shahu botror aktualisht, do të thënë, mburret për sasinë e jashtëzakonshme të femrave që ka. Po grandmaster nuk mund të themi se ka një barazi gjinore. Pafundësisht. Sa grandmaster. Le të themi, sporti shahut është një nga sportet e vetme që një femër për vitet e tëra ka qenë në top 10. Dhe kjo është Judith Polgar. Po. Judith Polgar, thënë, është përveç se është një person shumë e njohur, do të thënë nga afër dhe është, do të thënë, afascinante dhe ajo si femër, do të thënë realisht një femër kompletuar nga të gjitha anët. Kuptohet ndoshta jo me veset e aktorës kryesore, do të thënë droga, alkool, do të thënë, por do të thënë afascinante në të njëjtën mënyrë, do të thënë, me aktorën kryesore të filmit Queen's Gambit. Dhe është nuk ekziston një sport tjetër ku një femër mund të jetë top 10. Thënë, për shembull, Judith Polgar ka rrahur disa herë Garry Kasparov. E dini të kurse të këtë gjë. Wow. Bilës pos shini, thënë, në të hyrë online, thënë, të shini edhe një intervjis shumë të fundit në CNN, ku nga njëra është Garry Kasparov, nga tjetër është Judith Polgar. Dhe, thënë, Por në 10 më të mirë të është vetëm një grua, megjithatë apo jo. Okay, pak të kështu ka qenë deri vonë, ka patur pak pra një grash. Ndoshta edhe stigma bën të veten, edhe kur je grua edhe i afrohesh një sporti të tillë. Besomun, e thënë, nuk keni informacionin e duhur të kjo. Shau, sporti shau do të thonë është një nga sportet që ka femra. Ka pafundësisht. Na vjen vërtet shumë mirë. Në Olimpiadë. Ne mendonim ndryshe, por na vjen vërtet shumë mirë. Është një sport edhe vetëm që në Olimpiadë, thonë, nuk quhet Olimpiada meshkujve apo Olimpiada femrave. Ne kemi. Pra nuk ka higjieni. Ne kemi Open Olimpiad dhe Olimpiada e femrave. Do të janë dy kategori. Kjo Open mund të thotë një ekip mund të jetë përbërë nga meshkuj dhe femra bashkë. Dhe ka shumë femra që luajnë edhe tek ekipi tek Open Olimpiad. Kuptohet që organizohet paralelisht Olimpiada femrave, thonë, ku konkurrohet garot, do thon, prandaj them që dhe po të them me sinqeritet më të madh, është ju thash shembullin e Judith Polgar, për shembull, por kemi edhe shembullin e Hu Yifan. Hu Yifan është një shahiste kineze në kampionat botë aktual, thënë aktualisht në shah, ku ajo është thon top 20. Aktualisht top, si themi, në 20 më mirë, top 20, top 20 më mirë. Dhe na vjen mirë, na vjen mirë për fundit, të kanë ndihmuar shahu, të menaxhosh më mirë jetën. Pa diskutim. Pa diskutim, më thonë. Sporti, sporti shahu, do të thënë, ka, thënë, është shumë racional. Do të thënë, po t'ju them edhe disa sekrete, do të thënë, për shembull, që unë vetë nuk i kam, thënë, një nga gjërat që ti mëson që fëmijë, do të thënë, është përmbajtja e emocioneve. Do të thënë që është fantastike, po e them sinqerisht. Se ne kemi mësuar çik von, më thënë, drejtë. Vetë përmbajtja e emocioneve, do thënë, në kuptimin e që në duhet të gjejë ndeshje, do thënë, ti duhet përmbash të shprehësh emocionet negative, në kuptimin që të kesh mundësi ti ka përdish pa ti vend re të tretët dhe sidomos kundërshtari jo që është pika më kryesore që kundërshtari jo nuk do të të prithur çerpiku themi ne që ti po mërzitesh pse po hum, por çfarë është edhe më kryesore është që ti do të vetë përmbash ndaj fitoreve. Do të them drejtën shumë herë, thënë vjen bezdi pse ti do të përmbash vetë kundër fitoreve. Sepse mund të ofendosh kundërshtarin tënd nëse dhe po ta vjen re tek filmi, ka shumë detaje, do të thënë në lidhje me vetëpërmbajtjen.
Po të vjen re, thënë është një, thënë, unë lexova një koment, thënë që ngjas përgjithëson shumë. Aktori kryesor në një moment që humb një ndeshje. Edhe një nga komentet nga kritikat ishte thënë është afascinante dhe jashtëzakonshme, thënë pjesa e luajtur nga kjo aktore kryesore ku humbin, më thënë, e transformon në vimje trupi. Më thënë që, do të thënë i gjithë trupi vonte humbjen. Por mundoheshi mos të ta tejçonte. Ta tejçonte këtë rreth, domethënë. Sepse është e vështirë të humbësh në shaf. Me vjetra raste për shkakun kolegët e mi, më thënë, personalisht nuk e shoh, se duhet të them një pasqyrë përpara ku duhet shaf. Ti të shohësh vetë. Por më thonë për shkakun që është e çuditshme që ti në çdo lloj pozicioni, për shembull, vështirë kur është ka ke pak kohë që të luash ose je edhe prafë. Nuk ndryshon mimika. Më thonë ke një mimik, më thonë stabil dhe të pa të çueshme. Wow. Jam kurioz ta shoh vetëm timin, të them drejtë, në lidhje me këtë aspekt. Sepse brenda meje, thonë, un kam një vulkan brenda, në kuptimin që, do të them, edhe un vetë jam kurioz, thonë, si ka mundësi që, do të them, pamja e jashtme nuk të çon turbulencën, emocionet që ti ndjen për brenda. Gjatë një ndeshje shau. Fantastike. Zhvilluam një botë më vete dhe ka teknika që sporti shau është afascinant, është realisht. Si mund të regjistrohemi në federatën? Kur do të na mridhen? Jo, realisht edhe ne po bëjmë punë të jashtëzakonshme, bëjmë punë shumë të mirë, thonë, përgjithësisht unë jam gjithmonë kritik. Të lutem, na kritikoni. Unë jam kritik dhe vetë kritik në kuptimin e punën që bën përgjithsisht, thonë. Dhe mundohem që sipas gjej defekte. Ata në gjërave që bëjmë. Nuk ngopim kurrë nga sukseset. Do thënë, kemi bërë. Edhe prandaj jeni aty ku jeni. Edhe tek federata, kemi bërë punë, do thënë që realisht, do thënë, besoj që shumë pak federata, mos më thënë as pak askush nuk i ka bërë, do thënë, në këto vite, do thënë. Kemi organizuar evente ndërkombëtare, jemi bërë pothuajse një epicentër e vogël, do thënë, e federatës europiane dhe federatës botërore në rajonin ton, ku ka pasur një hyrje dalje të personaliteteve të shaut botëror dhe personaliteteve të shaut. Dhe ne na vjen shumë mirë që vendi ynë kaq i vogël po depërton edhe në këtë lojë, le të themi, sepse kemi kaq botërore, po, dhe por s'u kam gjithmonë gjithë thënë dhe porin. Do thënë kemi bërë shumë pak nga çfarë un kam kokë. Shpresoj të duam më shumë ato. Already Beyoncé, Shatawale, Major Lazer. Falenderoj me ajo që ishte me ne. Live from Tirana.